do të jetë i mirë. Gjofë dhe një gjoni urikani ka të du me ardhë dhe uturima e erës është i cikë qetësu se duhet të kesh nervat e forta për me përballu këtë stres. Keni përjetuar uragan më përpara, ka pasur uragan të tillë të ngjashëm aty ku jeni ju, zoti Kraja? Sigurisht çdo vit këtu ka uragan, por unë nësa jam i vje pak më kam pas fatin që të jem në kur uragani Irma goditi Puerto Ricon. Kam qenë në Puerto Ricon atko, edhe uragani në Puerto Ricos ishte kategori 5, ishte kategori 5 i kaloi mes përmes ishullit Puerto Ricos, pra kam pa kategori 5. Uragan edhe ditë themi diçka që shpia dhe forta, edhe të ndërtume në bazë të ligjeve, në bazë të kodeve të shtetit, nuk i gjen gjatë prej uraganit. Pastaj ato shpia të tjera të cilat kanë ndërtime të dobta, janë ato shpia të mobile home e tjere tjere, ato gjithmonë kanë probleme me fjalë me uraganin, edhe njëkohësisht shpia të cilat janë ndërtume në bregun e detit. Me fjalë ato të bregun e detit gjithmonë janë edhe insurancën që ato pagujnë fije më të lartë vetëm për këtë arsye, sepse krijojnë janë pronë e mbytjes, herë pas here ka flooding me fjalë. Fatmirësisht ne në Kosovë këtu dhe në Ballkan nuk është se përjetojmë uragan të tillë, por ju më qenë se keni përjetuar, pra si mbrohet njëri në kur gjendet një situatë, pra kur vije uragani dhe si përjetohet ai çast, sa zgjasin zakonisht uraganet e tilla? Uragani për të kalu, për shkakun kur të godasin tokën, tash ka fillu, pra mund të mendohet që rreth 3-4 orë përpara ka fillu, kur godet syri i uraganit, ajo qendra e uraganit godet, do të kalojnë për rreth 2 orë, edhe pastaj është edhe 3-4 orë tjera, pra në përgjithësi efekti i uraganit është diku te 8 deri në 10 orë. Edhe mbrojtja më e mirë është shumë njerëz këtu, nuk e di a e dalloni atë komshin tem atje larg me fjalë që e kam, po ju a kapi syri atje larg. Është një shtëpi e cila ka vu kombesata në përdritare, i ka mbyll në përdritare. Unë nuk kam vu kombesata në përdritare të shtëpia jeme, sepse me thonë drejtën i kam të dritaret, i kam të reja, i kam bazë kodit që janë të forta dhe durojnë një kategori uragani deri në 6, 7, një fjalë, nuk llogaritet, është e fortë edhe e mirë. Le të shpresojmë për më të mirën. Gjithashtu edhe ne shpresojmë, por ndërkohë autoritetet amerikane i kanë marrë masat, pra janë përgatitur për t'ju dalë ndihmë njerëzve nëse dikush ka nevojë. Oh, sigurisht. Tu është me fjalë kur i thojnë asaj që këtu vjen në kur i thojnë asaj se këtu vjen era shtet, këtu me të vërtet vjen era shtet, me fjalë. Është gjithçka është të më falin se bada i telefonatë dhe. Sigurisht po ju shetë dikush. Këtu i vjen era shtetë, mi djallë, këtu janë, ka parkin latë në qenërat në dhaja, këtu janë grumullume të gjitha makinat që janë të elektrikut, makinat e tjera të për gjitha shërbimet, mi djallë, për me prej pëmët, më kujdes, me heqë, me pastru rrugët, gjithë ka është në vëndit e taktuar. Dhe fare për fundë, zoti Kraja, sa shqiptar janë, a dhjetë sa shqiptar janë në Florida? Këtu në Florida, të kjo zona ku jetoj, të zona e Tampës, dikun kanë pa thanë se bëhet fjalë për një 20.000 shqiptar, por videt e fundit, ka një 4-5 videt fundit, sidomos mas rënjës e koronavirusit, numëri shqiptar dhe këtu është tu edhe nuk ka një statistikë veçantë, por ditë them që janë shumë shqiptar. Me fjalë, pa frikë mundë me thanë se numëri ty në është dikun të 34.000 shqiptar. Dhe mos shumë shqiptar ka dhe në zonën e Jacksonville-it, edhe në Fort Lauderdale, edhe në Naples. Por këto zona nuk janë të prekura nga uragani kësaj rrade. Ndërkohë, po mbani lidhet mes vete, me qenë se numri që janë nga shumë i madhë, pra 30-40.000 shqiptar shumë. Unë jam edhe drejtori televizionit, tu kam hapë edhe një televizion për t'i shërby komunitetit shqiptar, Florida Shqiptare TV, përpiqemi me mbajt hapur, me mbajt aktiv, me i update njerëzit me lajmet në përmjet faqeve të internetit, përpiqemi me shpërnda pozitivitet, sepse kuptohet, në tila momente njerëzit kërkojnë pozitivitet, unë nga profesionit vetë jam doktor edhe përpiqem gjithmonë që t'jap njerëzve anën pozitive, qof me fjallë, qof me trajtim mjekësor, në mënyrë që komunitetit duhet jeti bashkuar, afer
mbrojmë njëri tjetrin si shqiptarë. E qartë, zoti Kraja, unë ju falenderoj shumë për këtë.